E pra, urdhno zotni. Ta gëzosh, ha? Sa bukur, faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë po më pëlqeka. Ta gëzosh. Me të vërtetë e pasni po ju lumshin durt. Faleminderit shumë, po kjo është profesion me traditë. Gjyshi im ka qenë piktor. Po shifet, po pastaj po babai fotograf dhe unë vazhdoj akoma ende hala me zanatin e moçëm. Mos e këtë, këtë fotografi unë e kom bo. Po, atëherë kam qenë njeri, amator, bardh e zi. Ama kjo është mas tepër, tepër bukur. Ta gëzosh, ta gëzosh. Po. Sa ju kam borxh ju lutem? Pa, tash 300 euro. Sa bukur, me të vërtetë e pasni po mirë, si ja u mëni. Veç një minut, veç një minut sa ta kthej kusurin. Jo, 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 po janë shumë. Me gjithë zemër ju jap edhe kus, pa kusur, hiç të lutem. Faleminderit, nderi të rrit, po Ju përshëndes, faleminderit të gjitha të mirat. Mirupafshim. Mirupafshim të gjitha të mirat. Je i mirë se ardhën ti dhe familja juaj. Faleminderit shumë. Më keni nderu shumë, po E, zonjush, ju jeni prej, prej Bojt? Po. Urdhnoni, urdhnoni, se më lajmërun pak ma parë. Zini Deshta kështu, a do në komplet? E, ashtu, e, kamën e majtë pak ma përpara, po, lakoje gjurin, ashtu, ashtu, shikimin këtu, ke parasysh? Ashtu. Bukur është. Faleminderit. Tani fotografitë besoj për dy ditë i çoj unë në gazetë. Faleminderit. Mirupafshim. Urdhnoni? Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Urdhnoni? Mirëmbrëma. A jeni... Mirë, faleminderit. Zefi... Jo, jo. Roberti. Roberti, Berti, po, Berti, Roberti. shkurt, Berti. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Mirëmbrëma, Mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Si jeni? Urdhnoni? Urdhnoni? Është kënaqësi e veçantë që keni bu këtu me punu me termine, me gjana. Po, isha tu ju prit, më falni ndërsa ju ra me prit Jo, pak jo, më gjatë. jo, jo. E, cili është për fotografi? Është zotëria. Jo, Urdhnoni, zotëri? Urdhnoni? Fotografi. Urdhnoni? E, Po. Profil apo e doni kështu? E kem është komplet kandidat për kryetar komune. komune. A kandidat? Po. Ju në politikë? Po. Jo, shuj. Shlopo. Po, për politikë, në politikë. Mirë, do thotë ky djalë i ri që merret me politikë, po mirë, urdhno, urdhno. Është djali i këtij biznesmeni. Kam parasysh, kam parasysh. E, more djema, e more djema. E dini me fotograf. Po, oqe. Ja, e shihni James Deanin, këtë e kam fotografu kur unë kam qenë Akoma ende hala amator. Jo, po plak, po si qenë, po si qenë. Ju lutem pra. E, s'kam nevojë që flas për historikun e familjes time, sepse gjyshi im ka qenë piktor. Ndërsa babai fotograf. Piktor. Piktor, që ka vizatu, po. E gjyshi që është? Ka ly shtëpia. Gjyshi baba i babës tij, po shumë. E, ndërsa baba im e ka fotografu Ismail Qemalin, e dini? Ah, Para 20 vjetë, po, atë... Mjekërbardhë. Eh, sigurisht e mbani mend, ose e keni dëgju se mend se mbani, Ismail Qemali kur e ka ngrit flamurin në Vlorë. Po, ai mjekërbardhë. Po, ai, tamam ai, sa mirë po të kujtohet. Tamam ka dashur me vendos. Gjyshi, e në vërtet babi i thot, Ismail, mbaje veç pak! Ai po e mban. Po e mban të flamurin. Thot, tani kur të bëjën me duar ti e vendos për t'i bërë një fotografi. Po, normal. Ndërsa, ndërsa unë, Titon e keni pa kështu kur është në fotografi. Shoku Tito. Shoku Tito, po. Shoku Tito, po, po. Që është në profil. Unë e kam pa ato fotografi se jene në E qa u kon puna e dy qeme që i ka pas shoku Tito? Thashin që i ka pas dy qeme. Shiqo, e, puna qenë është sikur tani që ishin ju këta udhëheqësit tanë që i kanë nga dy përcjellës, e, diçka e ngjashme, edhe qenë të kanë shpëtu gjoja se. Pra, tani kalojmë, ju keni ardhur të fotografoni zotriun, Zotëri në fjalë. i cili don me u marrë me politikë. Politik, ekskluzivisht. Urdhëroni. Kandidat për kryetar komune. Kandidati. Urdhëroni. Po ju më thotë Jo, po, po. Ju është që do të merret me politika, po. Politik, po, politikan Unë do bëj që- fotografi. Ma e kemi. Ma e flet, po. Hajde. Vetëm pak. Jo, çuni, çuni, çuni. Dele. Kështu, kështu. Okej, po, kështu rri. Një moment. Një moment. Kesh, kesh. Tash, shiqo. Kjo ragjin, kjo ragjin, mua, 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 shikon, mua, e sheki dorë, përcjelle dorën, përcjelle, këtu, gati, jo, pak më e buzëqeshur, gati, gati, Ta gëzosh, ta gëzosh, ta gëzosh. Faleminderit, faleminderit. Uno, je i lirë, je i lirë. Ju po po du fëta. Po, ta bëj një ditë tjetër. Hajde. Zotëri, kur këto vinë? Ë, Fotografit do të keni për 5 minuta, ha? A, me prit, okej. Po, pritni, pritni. A presim ju lutem. jashtë, a? So, të kemi borxh. Apo Jo, jo, kur ti merrni fotografit. Veç, veç një moment, ha? Uluni këtu, uluni këtu, uluni këtu, po. Uluni këtu. Jo, jo, kariki, kariki, fal. Kariki. Kariki. A, tek, këtu. Nuk e ka keq, nuk e ka keq, se don me marrë me politikë. Okej. Tani, unë ja sjell fotografin për 5 minuta. Okej. E puna Lopez. Të ka zë. Të jemi patrollani se ish. Mos i shani. Au. Pra, djem, Po, ha? mirë mbrapa. Ah, kem këtu. Si po ju duket fotografia? Fotografinë e keni shumë të bukur. Një, E që shihni? A, ja. Kombinimi. Ja, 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 ma ke ndru jokrën e zezë, kjo. Lutem, po, po, për ata unë e bona. Ë, setra e zezë. Po, kjo ka. Këmisha e kuqe, këmisha e kuqe. Tamam për politikan. Edhe kravata e zezë. Madje kravatën që të ngjajnë në një intelektual. Intelektual. Ë, kimikun, Pja vrejtë gjoja, ata, kimikun. gjoja se ka shkollë, ha? Ashtu. Ashtu, ashtu, ashtu. Është e bukur fotografia? Fotografia ku ka si me me aparat me qitë. E Se nuk ka ftyrë? Çka? Ftyra? Fytyra, po ti a do të më marrë me politikë? Po, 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 nuk vin fytyra, nuk duhet. Kush merret me politikë nuk ka fytyrë.